36 milion euro kanë ndërmend të zhvasin nga taksat e shqiptarëve për projektin e ri korruptiv të teatrit me kulla. Dhe këto 36 milion euro do të stërmjaftonin për testime masive periodike për gjithë mësuesit në çdo shkollë të Shqipërisë. Do të mjaftonin për maska, dezinfektant, alkool, termometra, falas për shkollat, por dhe për mësuesit dhe për nxënësit. Për infrastrukturë shkollore me standarde me kushte të përshtatshme higjeno-sanitare minimale me ujë të rrjedhshëm. Do të mjaftonin për platforma për mësimin në distancë, për tableta, internet, falas për mësues dhe për nxënës. Do mjaftonin për mbulimin e shpenzimeve për kurim për gjithë mësuesit dhe shpërblim dinjitos për punën e tyre në kushte kaq të vështira të pandemisë së COVID-19.